Ky emision mundsohet nga Vala. Shëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës tonë Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jam bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Ja, cilat ishin zhvillimet kryesore, të paralajmërojmë edhe ballafashimin e sotëm në studio. Liderët e partive opozitare Visari Meri, Ramosh Haradina e Fatmir Lima ftuan qytetarët në protestën e paralajmëruar për nesër, ata thanë se nuk do të ndalen së protestuarit del në rrëzim të qeverisë. Sot në infomagazin ballafashohen Besa Gaxherri dhe Valdete Bajrami. Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi me akuzat të rënda për opozitën një ditë para protestat. Ata thanë se nuk ka arsye ende për protestat derisa morën vendim që të rriten pensionet kontributënëse me 158 euro bazë deri në 240 euro maksimum. Në orët e hershme të mëngjesit, policia e Kosovës ka ndërmarrë aksion të gjerë bastisjes në disa lokacione brishtim. Qëllimi i këtij aksioni ka qenë arrestimi i personave të dyshuar që kanë kryer vepra penale si dhënje parave me fajde. Si nisi e premtja në Kosovë? E premtja nisi me një vendim shumë të rëndësishëm të ekzekutivit kosovar, të qeverisë. Fakt, qeveria ka marrë vendim sot që të rriten pensionet kontributënëse me 158 euro bazë deri në 240 euro maksimum për këtë kategori, ndërkohë përfaqësuesit e pensionistëve janë ndarë të kënaqur nga takimi që kishin me përfaqësuesit e qeverisë. Le të ndjekim kronikën. Pensionistët që 12 kanë me realizuar të drejta të tyre. Këto të drejta pensionistët e Kosovës nga e premtja i kanë të garantuara. Kështu siguroi kryeministri Isa Mustafa bashkë me vartësin e tij ministrin e punës dhe mirëqenies sociale Arbana Brashi, të cilët pritën në takim një delegacion të pensionistëve. Pas këtij takimi u bë i ditur vendimi që ka të bëjë me kategorizimin e pensioneve kontributënëse. Kemi marrë një vendim i cili përcakton bazën dhe një përvojën e punës pas 15 viteve punë, ashtu që përcakton ligji, dhe krijohet baza e re e pensionit kontributënës, e cila është 158 euro, dhe mbi këtë bazë do të bëhen kalkulimet e tjera të nevojshme për kategorizimin e më të tjetërshëm bazuar në kvalifikimet shkollore të cilat do të sjellin pensionistët kontributënës. Përfaqësuesit e kësaj kategorie të pensionistëve mirëpritën vendimin e ekzekutivit për pensionet kontributënëse që parashihen me ligjin për skemat pensionale i cili është miratuar në qershorin e 2014-s. Ka edhe shumë çështje tjera që do t'i bisedojmë, çështjen e stazhit, çështjen e kompensimeve që i ka marrë Serbia, po edhe çështje këtu që duhet së bashku me ministrinë të realizojmë për këtë kategori. Qeveritarët njoftuan se pensionistët duhet i dërgojnë dokumentet që dëshmojnë shkollimin dhe përvojën e punës nga 18 janari deri në fund të shkurtit, ose në rast nevoje edhe më gjatë. E më pas pagesa pas verifikimit do të bëhet në bazë të diferencës retroaktive. Ky takim ndërmjet pensionistëve dhe përfaqësuesve të ekzekutivit u realizua pas aprovimit në mbledhjen e qeverisë që u mbajt paraprakisht. Kështu bë e ditur që në këtë vendim nuk përfshihen edhe ata që kanë punuar gjatë viteve të 90-ta, pasi sipas Abrashit, ky është një proces tjetër për të cilin gjatë këtij viti do të formohet një komision i cili do të verifikojë punonjësit e atëhershëm. Përpos pensioneve këtu diskutua edhe për çështje tjera. Një nga to ishte paralajmërimi një mbledhje lidhur me plotësimin e rekomandimeve për liberalizimin e vizave. Do të kemi një takim edhe tonë lidhur me një prerje që do ta bëjmë në rreth përmbushjes plot edhe të kërkesave të fundit që ka pas Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave. Dinamizimi i punës sipas Mustafës kërkohet edhe për strategjinë e zhvillimit ekonomik, implementimin e MSA-s e çështje tjera. Por pavarësisht një vendimi të tillë të ekzekutivit kosovar, opozita nuk po ndahet e kënaqur. Fakt janë tre liderët e subjekteve politike opozitare, Visari Meri, Ramosh Haradina dhe Fatmir Lima, që të zhvilluan konferencën e fundit para mbajtjes së protestës së nesërme kundër asociacionit dhe demarkacionit dhe natyrisht aty ku kërkohet dorëheqja e kësaj qeverie. Aty u tha se protestat nuk do të ndalen deri në rrëzimin e kësaj qeverie. Le të ndjekim kronikën e Besnik Tahirit.
Një ditë para protestës së paralajmëruar, opozita bëri thirrjen e fundit para kamerave televizive për pjesëmarrje masive në të. Për këtë kujdesën vetë liderët e treshës opozitare që në mesditën e së premtes u tubuan bashkë me shumë deputet të partive të tyre pranë ndërtesës së qeverisë. Kosova nuk mund të vazhdoj të qeveriset nga një qeveri e cila legitimitet politik s'ka pasur kur, e tash nuk ka as legalitet institucional. Do të thotë që Mustafa se ka ndërmend me ndërheqje. Thashi dhe Mustafa do të detyrohen të japin ndërheqje nëse ata këtë nuk e bëjnë vetë. Sa për pjesëmarrjen e qytetarëve, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj i tha se ajo do të jetë masive dhe se për këtë po ndihmojnë edhe kushtet atmosferike. Fatmirësisht një mot me diell, edhe në një qartësi më të mirë për vendimet që i marrim si vend, i ftojmë qytetarët e Kosovës nesër gjithë pa dallim me u bashkue në Prishtinë. E paka shumë porositë të njëjta ka dhe Fatmir Limaj nga subjekti më i vogël opozitar Nisma. Nëse ata nuk janë gatshëm si qeveri me dhënë llogari për shkeljen e kushtetutës, refuzojnë me dhënë llogari, atëherë edhe ne si qytetarë duhet të refuzojmë nga qeverisin shkelësit e kushtetutës. Si pjesë të thirrjes së tyre për protestimin e së shtunës me 9 janar, subjektet opozitare risallën këtu në sheshin Ibrahim Rugova, xhirime me porositë e kryeministrit Isa Mustafa dhe zëvendësit e tij Hashim Thaçi që i patën thënë para gjykimit të gjykatës kushtetuese për asociacionin e komunave serbe. Po një ditë para protestës opozitare të paralajmëruar për të shtunën, edhe kryeministri Isa Mustafa dhe zëvendësi i tij Hashim Thaçi kanë patur deklarime lidhur me këtë ndërmarrje të tre subjekteve politike opozitare. Sipas Isa Mustafas nuk është koha dhe nuk ka nevojë për protesta, ndërkohë shumë më jashtër është faqur zëvendësi i tij Hashim Thaçi kur i është adresuar opozitës. Le të ndjekim deklaratat e tyre. Për të bërë thirrje partive politike të opozitës që protestën e paralajmëruar për të shtunën Prishtinë të organizojnë në mënyrë të qetë dhe në mënyrë paqësore. Kjo parazgjithësh sepse Kosova ka përjetuar mjaft dhunë dhe askush nuk ka drejt të demonstrojë dhunë për motive politike dhe për ardhjen në pushtet. Organet shtetërore do të përkujdesen me përgjegjësinë më të madhe për të ruajtur rendin dhe qetësinë, për të ruajtur jetën e qytetarëve, pronën publike dhe pronën private. Opozita dhënshme duhet të themi shumë hapur, është duke rrezikuar të gjithat e arriturat e Republikës së Kosovës, por sido që tjetë ne kemi besim plot në qytetarët e Kosovës, siç e tha kryeministri, kanë dëshmuar gjithmonë pjekuritë lartë politike dhe shtetërore dhe orientim perëndimor të këfundit. Kjo që po ndodh këtu ditë kemi të bëjmë me një ballafaqim të konceptit qeverisës të mirë dhe pro-perëndimor dhe atij anarkist të mosdurimit për t'i pritur zgjedhjet në kohë kushtetuese dhe ligjore. Ndërkohë policia e Kosovës përmes një komunikate për media ka bërë ditës i ka bërë gjitha përgatitje për protestën e së shtunës dhe është duke hartuar planin policor për mbarvajtjen e saj. Si institucion i zbatimit të ligjit, policia e Kosovës thotë se do të ndërmarrë gjitha veprimet konform kushtetutës, ligjeve në fuqi dhe planit të hartuar për të garantuar rendin dhe qetësinë publike. Në komunikat thuhet se policia njeh të drejtën e qytetarëve për tubime publike, fjalën e lirë në tubime publike, protesta e manifestime publike në pajtim me kushtetutën dhe ligjit në fuqi. Megjithatë, apelon tek gjithë qytetarët që të jenë të kujdesshëm dhe të përmbahen nga çfarëdo veprimi i dhunshëm, i cili mund të shkaktojë pasoja në vetë protestuesit dhe tek zyrtarët policor, që do të kujdesen për rend dhe siguri publike. Ju rikujtoj edhe njerë se sot do kemi ballafaqim ndërmjet pozitës dhe opozitës pas pak në studio. Besa Gaxherri, deputete e Lidhës Demokratike të Kosovës, dhe Valdete Bajrami, deputete e Nismës për Kosovën. Ndërkohë vazhdojmë për pak çaste me informacione të tjera të ditës. Misioni e Euleksit përmes një komunikate për media ka bërë ditur se Gjykata Supreme ka kthyer lëndën e komunës së Prizrenit në gjykatën e apelit. Aty bëhet me dije se më 22 korrikt vit 2015 gjykata e apelit pjesërisht ka pranuar ankeset e paraqitura nga avokatët mbrojtës, duke anuluar kështu atë gjykimin e ankemuar të gjykatës themelore dhe ka kthyer lëndën në rigjykim në gjykatën e shkallës së parë pra për rastin e kryetarit të Prizrenit Ramadan Muja, ndërsa më 26 nëntor 2015 një kolegj i përzierë i gjyqtarëve të Gjykatës Supreme të Kosovës ka shfuqizuar vendimin e gjykatës së apelit dhe ka
aprovuar ankesën e paraqitur nga zyra e prokurorit të shtetit. Kështu lëndai është kthyer gjykatës së apelit për rishqyrtim nga një kolegj tjetër. Muja në shkallën e parë ishte dënuar me 2 vjet burgim me kusht dhe njëkohësisht është ndaluar ushtrimi i funksione publike në kohë zgjate prej 30 muajsh, ndërsa ishin dënuar edhe 5 zyrtar të tjerë të komunës. Ndërkohë, një kolegj penal prej 3 gjyqtarësh i Departamentit të Krimeve të Rënda të gjykatës së apelit e ka lënë në fuqi masën e paraburgimit prej 2 muajsh ndaj të pandehurit personit me inicialet MA. Kështu apeli ka refuzuar si të pabazuar ankesën e avokatit mbrojtës kundër akvendimit të gjykatës themelore në Ferizaj të datës 28 dhjetor viti 2015. I pandehurit dyshohet nga ana e prokurorisë se ka kryer veprën penale rekrutim për terrorizëm. Sot në një aksion të madh, policia e Kosovës ka bastisur shumë lokacione dhe ka arrestuar disa persona, bëhet fjalë për një rrjet të dyshuarish për fajde që janë kapur nga një siti i krimeve ekonomike. Operacioni zhvilluan në disa zona në kryeqytet, rrethin, si dhe në zonën e Lipjanit. Për siguri flasim edhe më tutje, disa pjesëtar të policisë janë përballur me një sulm të pazakonshëm pas ditën e së enjtes në zonën e kryeqytetit gjatë përpjekjes për të arrestuar një të dyshuar për vjedhje, i cili strehoi në lagjen Ulpiana. Ata janë sulmuar nga i dyshuari me gërshër dhe kaçavid, por as deri nuk ka marrë lëndime, ndërsa i dyshuari është dërguar në mbajtje. Flasim për situatën që është 2 ditë pas vërshimeve që ngjan nëpër disa zona të Kosovës. Është kryetari i Malishevës Ragip Begaj, i cili ka mbajtur sot një takim të Këshillit të Drejtorëve lidhur me vërshimet që ngjan. 2 ditë më parë ai ka formuar 4 komisione për vlerësimin e dëmeve të shkaktuara nga vërshimet me qëllim të vlerësimit të shpejtë dhe real për dëmet. Përndryshe, gjendja aktuale në Malishev paraqitet e mirë, me vështirësi të kalimit në rrugën drejt fshatit Gurbardh, ku uji në urën mbi Mirush ende është në nivel të urës, prandaj u bë thirrje qytetarëve për kujdes të lëvizjes në këtë drejtim. Ndërkohë, gjatë ditës sot me pritet të dalin analizat e ujit të pijes për qytetet e Shtimes dhe Malishevës. Në këto 2 vende të mërkurën, kur pati vërshime, ishte ndërprer uji, mirë po një ditë më pas ishte lëshuar, por vetëm për higienë dhe jo për pije. Në këtë rast, koordinatorja e qendrës për monitorimin e ujit për pije në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik Burbuqe Nushi Latifi ka dhënë për Klan Kosovën se analizat shtesë janë në përfundim me sipër dhe gjatë ditës sotme pritet të dalin rezultatet. Në shkputemi nga rrjedha e informacionit për të paralemruar edhe një herë debatin e sotëm në studio, pas pak Valdete Bajrami, deputete e nismës për Kosovën, dhe Besa Gaxherri, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës, një ditë para protestës. Flasim mbi protestën dhe arsyet. Do të kemi një ballafaqim ndërmjet pozitës dhe opozitës. Pas spoteve publicitare, qëndroni edhe më tutje me Info Magazin. Jemi drejt për drejt në studio në Info Magazinës për pjesën e debatit një ditë para protestës së 9 janarit të subjekte politike opozitare, të këtij koalicioni opozitar ndërmjet vetëvendosjes AK-s dhe nismës. Një protestë që kërkon dorëheqjen e qeverisë pas gjykimit fundit të gjykatës kushtetuese për asociacionin e komunave me shumicë serbe, por natyrisht edhe për çështjen e demarkacionit. Sot liderët e subjekte politike opozitare thanë se nuk do të ndalen deri në rrëzimin e qeverisë. Një ditë përpara kësaj proteste, Info Magazina do të organizojë edhe këtë ballafaqim, po e quaj kështu të fundit ndërmjet pozitës dhe opozitës. Në studion e Info Magazinës kam 2 zonja të nderuara, por që i takojnë 2 taboreve të kundërta. Në këtë situatë, Besa Gaxherri, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës nga kraji i djathtë. Zonja Gaxherri, mirëserdhje në studio. Faleminderit për ftesë. Valdete Bajrami, deputete e nismës, shefe e grupit parlamentar e këtij subjekti politik, mirëserdhje. Mirëserdhje. Sot u tha se protestat nuk do të ndalen deri në rrëzimin e qeverisë, është fillimi i fundit të kësaj qeverie, protesta e 9 janarit? Kushtrim, besoj që edhe gjatë këtij debati duhet ndoshta të ndërhyjmë kronologjikisht se si kanë rrjedhur gjitha këto protesta ose tubimet të cilat i kemi pas. Me vendimin e gjykatës kushtetuese tash kemi një realitet tjetër. Ju e dini, protesta e 28 nëntorit ka pas karakter tjetër dhe vazhdimisht ne kemi kërkuar që të tërhiqen nënshkrimet. Dhe pastaj le të vazhdon qeveria, vazhdon punën, siç ka ndodhur tash një vit me ministrin Jablanović. Kemi kërkuar shkarkimin e tij, ka vazhduar punën dhe qeveria tash një vit është aty.
Po ashtu kemi për kërkesë vazhdimisht, qoftë edhe në për debate, qoftë edhe në tubime dhe në protest, që le të hiqen nënshkrimet dhe le të vazhdon qeveria. Mirë po, pas vendimit të gjykatës kushtetuese është tjetër situata, është tjetër realitet. Po them tjetër realitet, pasi që... Në cili është realiteti që nisë nesër, në fakt, me protest? Po besoj që Zoti Mustafa, Zoti tha që duhet të reflektojnë dhe të japin dorëheqje. Ky do të ishte realiteti. Po në rast se nuk është, ose nuk gjen nga dishmëria ta, ne do të vazhdojmë kështu. Siç kemi filluar. Do të vazhdojmë me protest deri në momentin që të dorëhiqen ose të rrëzohen që shpethuni jo. Po, mirë, ideja është që a është protesta e 9 janarit fillimi i fundit të kësaj qeverie, pasi ju thoni se nuk do të ndaleni së protestuari. Po duke e ditë që me 23 janar gjykata kushtetuese e dha një vendim, dhe duke e ditë që ne kemi 2 raste të ish presidentëve të cilët po ashtu kanë dhënë dorëheqje në momentin që kanë bërë shkelje të kushtetues, ose në momentin që gjykata kushtetuese ka gjetë shkelje në ato vendime, dhe duke e ditë që ata nuk kanë përbërë rrezik për sovranitet ose për foljet të tokave, ata automatikisht me njëherë kanë dhënë dorëheqje. Po ju po e shifni që 2 javë gati se po bëhet, Zoti Mustafa sot i tha që përkundrazi e te i kalojnë, thuja se ajo është një këshill për i gjykatës kushtetuese, duke e ditë që gjykatat nuk japin këshilla, po japin vendime, dhe ashtu po e marrin. Kësaj here gabuam. Është domosdoshmëri në këtë situatë. Kësaj here gabuam, por herën tjetër do ta përmirësojnë gabimin. Kështu nuk shkon. Zona Gaxherri, si merrni ju, si shihni protestat e opozitës të një dite? Unë paraprakisht kërkoj të merrni pak hapësirë për një kronologji shumë të shkurtër. Do të mundohem të shkurt sepse është e vërtetë që kjo temë tashmë edhe i ka mërzit qytetarët për çdo ditë për çdo natë. Megjithatë është çështja vërtet e rëndësishme, por na duhet të jemi të qartë dhe të mundohemi në maksimum që mos i manipulojmë qytetarët e këtij vendi. Qoftë duke i mashtruar ne si qeveri, qoftë opozita me manipulimet e caktuara. Konsideroj se vlen me thonë që marrëveshja e vitit 2013 është ardhur në kuvend, është ratifikuar dhe është përkthyer në ligj për të krijuar asociacionin. Marrëveshja e vitit që e lam pas ka qenë një marrëveshje e cila ka pru ose ka qenë një dokument i disa parimeve, mbi të cilat do të hartohet ky statuti i asociacionit. Dhe vetëm këta po du me theksu, në kuadrat e atij dokumenti, një ndër pikat ka qenë një pikë e cila ka thonë statuti do të shkojë në gjykatën kushtetuese dhe pas me hime në implementim. Kjo të jap me kuptuesin e gjithmonë, më kujtohet debati i parë për këtë çështje këtu me zonën Albulena, kemi qenë, që Kongull.com kom thonë nuk mund të ekzekutohet asnjë lloj dokumenti, as marrëveshje kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Dhe njëjta gjë po na ndodh edhe sot. Në atë marrëveshje herë po theksoj, ka qenë një pikë e caktuar, e cila nuk ka thonë që do të ndryshohet kushtetuta dhe ligjit e Kosovës për tu implementuar këto pikat kësaj kushtimisht marrëveshje apo parimeve, por ka thonë në bazë këtyre parimeve do të hartohet statuti i cili do të shkojë në gjykatën kushtetuese dhe duhet jetë në përputhshmëri me kushtetutën dhe ligjin e Kosovës. Tash jemi në një situatë. Jo, ju lutem, prit edhe po, dhe është një realitet i ri, dhe fatbarësisht është shumë i mirë. Ne kemi kërkuar vazhdimisht nga opozita që të na jep hapësirë që të drejtohemi gjykatës, që të hartojmë bashk statutin, të ulemi të hartojmë bashk dhe pastaj atë dokument ta çojmë prapë gjykatë kushtetuese. Opozita nuk ka qenë interesuar, edhe unë nuk e gjykoj opozitën. Opozita ka detyrë me gjyku, faktikisht me kritiku opozitën dhe ka detyrë dhe me kërku zhgarkimin e kësaj opozitës. Nuk ka asnjë problem, por mjetin cilin e kanë zgjedh opozita është i papranueshëm. Dhe këtu pastaj kanë rrjedhur shumë probleme, cilat unë po e ritheksoj një çështje, cilën opozita me sillet e saj, cilat krijojnë edhe krizë në Kosovë. Presidentja paraprakisht që nuk është prit nga askush, e ka dërguar çështjen në gjykatën kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese fatbarësisht e ka shqyrtuar edhe marrëveshje sepse është dashur me shqyrtu vetëm parimet, për ndryshe gjykata kushtetuese nuk ka të drejtë të shqyrtoj marrëveshjet ndërkombëtare dhe për theksoj marrëveshja ndërkombëtare është vitin 2013, në të cilën kemi qenë pjesë të gjitha partitë politike në përjashtim vetvedoses. E keni votuar edhe pse unë vetë s'kom qenë në atë legjislacion,
e kanë votuar gjitha partit politike. Edhe ajo është përkthyer në ligj dhe kanë marrë obligime, ndërsa këto parime, gjykata kushtetuese i ka shqyrtuar dhe mund vjen shumë mirë që i ka shqyrtu dhe na ka tërheq vretin dhe ka fuqizu cilin do ekip në krye me kryeministrin kur vazhdon bisedimet për asociacioni cili duhet bëhet. Ata tashmë e kanë edhe një armë nga gjykata kushtetuese nuk mund të i kalohen as kushtetuta dhe as ligjet. Opozita thotë se kryeministri dhe qeveria në këtë rast zonja Gaxherri ka dalë si shkelse kushtetues dhe duhet merret llogari. A duhet të ndërmerret llogari? Jo, që duhet të ndërmerret sepse nuk po duhet dhe me kthy debatin në atë aspektin që unë kënej po e mbroj qeverinë dhe zonja po e kundërshton ose por është shumë e vërtet që nuk ka shkele sepse parimet, ky dokument nuk krijon kësi, çka i thojnë, nuk krijon obligime juridike. Nuk krijon, ai dokument nuk ki pas mundësitë me bo shkelje, se s'ka kriju, ne s'po e presim një dokument, cilin duhet të hartojmë, dhe ta shemi të hapur me opozitën, ja të hartojmë së bashku. Opozita ka dalë në protest, nesër protest. Për çdo ditë del opozita protest. Është drejt demokratike me fjalimet e qeverisë ishin se është një tentativë për të marrë pushtetin. Po natyrisht na kemi thonë prej ditës parë. Ne kemi thonë prej ditës parë që opozita nuk ka kauzë. Edhe është e vërtetë që s'ka pas kauza. Edhe tash po e theksoj. Opozita duhet ketë kujdes që mos luajë me nderat nacionale, me tema të mëdha, me tema ndëretnike, me tema me faktorë ndërkombëtar, se po këto e ka luajtur dhe kështu mundu me ardhë drejt tërëzimi qeverisë, por këto janë të gjitha tashmë të zbardhura. Dhe të gjithë qytetarët, askush nuk ka naiv, e din. Kjo kauzë nuk është kauzë për me rrezu qeverinë, ose për me fitu zgjedhjet në vitin 2018, unë kisha lutur opozitën me kap kauza ka boll, kemi boll të lashe, kemi boll probleme, pa këto, sepse këto janë krejtësisht të egzageruara. Po, zonja Valdete fjala për juve. Fillimisht, a është kauze drejt kjo çfarë ka opozita dhe do dalë te kjo duke u nisë nga pikat të cilat i preku zonja Gaxherri. Jemi sot me 8 janar. Ju e dini që fillimisht marrëveshja ka para po deri në fund të dhjetorit të kryet çështja e asociacionit. Dhe po ashtu i përmendim mjetet të cilat janë të papranueshme. Ne kemi diskutuar edhe më herët me zonjën Gaxherri, kemi pas debat ku po ashtu nuk është zgjedhur rruga më e mirë e duhur ndoshta opozitës për të protestuar qoftë në kuvend, qoftë jashtë kuvendit. Por po mos ishin ato veprimet tona, sot do të ishte asociacioni i kryer në dhjetor, ashtu siç është para po. E përmendi çështjen e marrëveshjes së 2013. Ju fort mirë dini që në 2013-ën Zoti Krasniqi dhe Zoti Limaj kanë abstenu në këtë marrëveshje. Unë nuk kam qenë... Atë botë si pjesë e Partisë Demokratike. Po, unë nuk kam qenë pjesë e parlamentit, Shukria nuk ka qenë pjesë e parlamentit, Haxhiu ashtu të më thonë, pjesa tjetër e deputetëve të nismës nuk kanë qenë fare në atë legjislaturë. Por, ajo që po mbrengos dhe që po më shqetëson ku thuhet që 23 pikat nga parimet nuk përbëjnë shkelje kushtetuese, ose ku ai delegacioni i tërë i kryeministrit për javët tona. Unë ne dim që për me shku në Bruxelles, sidomos me bisedu me palën sërbë është shumë e vështirë. Dhe duke e ditë që me kënd kitë ballafaqosh, ka pas mundësi me ikë ndoshta një detaj ekipin negociator. Dhe që s'ka mund me u pa nga ekipi, se nuk pritet nga kryeministri gjitha me i ditë dhe me i pa. Mirë po, duke e ditë që një ekip i tanë, me mujtë tanë, për 2013, 2014, në 2015, kam pas negociata, dhe vini përfundim në një dokument, ku ja paraqesin Zotit Mustafa, ta nënshkruaj, dhe i cili dokument do të vije pastaj në gjykatën kushtetuese dhe si përfundim të del me thuja se të gjitha parimet janë në kundërshtim, ose si shpequajnë, jo në frymën e kushtetutës, jo në vijen e kushtetutës, çdo që emëron është shkelje e kushtetutës. Do të thonë, për shkat herë është dashur t'i ketë kryeministri ata njerëz me vete. Dikush duhet të jep llogari. Firma është e Zotit Mustafa, mirë po i gjithë delegacioni ban barrën e dështimit ose e skandalit, unë e kisha me quajtur skandal, të cilin e kanë bë ky delegacion. Dhe si i tillë, arsyeja pra që ne kërkojmë është dorëheqja. Kemi kërkuar më herët
tërheqjen e nënshkrimeve, po ashtu kemi pas edhe sot do rikonfirmua zonja Bajrami se nuk do të ketë tërheqje të nënshkrimeve, do të vazhdoj tutje. Madje deklarimet e zyrtarëve të qeverisë në krye me kryeministrin Mustafa, por edhe zëvendësin e tij dhe zëvendësi i tha që 2018 do të ketë zgjedhje. Po, zgjedhje 2018, por edhe se opozita po tenton që me metoda lindore, siç e ka quajtur, dhe anarkiste të merr pushtetin. Kjo është ajo që e tha zoja Gaxherri, manipulem, pikrisht zoti tha që manipulon. Ato metoda, besoj që edhe zoja Gaxherri, edhe deputet të opozitës, po edhe qytetarët kanë pa që i kanë përdor kundrejt deputetëve të Kosovës. Më thonë, pikrisht, metodat të cilat ai ka potencu sot, i ka përdor ai kundrejt deputetëve të opozitës, duke i arrestuar, po qoftë edhe qytetarët aktivistë të cilët edhe sot e asaj dite janë në burgje. E keni rastin e fundit të 3 deputetëve, kur gjykatësi ja u vazhdon arrestin shtëpiak. Pa na mendoni, prokuroria hesht nuk bën kërkesë për vazhdim, gjykatësi e merr atë vendim. Kështu që kemi të bëjmë me një sistem jo demokratik, ku goja e tyre është për plot demokraci, për plot metoda pro-evropiane, anë të kundërtën po i përdorin metoda. Zoja Gaxherri tha se nuk është kauzë e vërtet, mund të merreni me shumë probleme tjera, cilat i ka Kosova, por jo me këto për të replikuar ose për t'i bërë pandant kësaj qeverie. Këto kauza janë të qëndrueshme, besoj që është konfirmimi më i mirë vendimi i gjykatës kushtetuese, mirë po me të drejtë zoja Gaxherri thotë që miliona, po e them ndoshta miliona probleme kemi në Kosovë që do duhet të adresoheshin. Pikërisht kemi secilin digaster e kemi ma katastrofë se tjetrën. Se s'po merren me tjerat. Po do t'i vije koha, po pse s'mirën këta me përmirësimet të këtyre dikastereve. Shumë mirë është se për arsye jemi në debat. Beso që unë do diesha e nderume dhe krenare në rast se kisha me pas një qeveri e cila do t'jetë përgjese dhe cila do t'ishte, do të trekon të ndoni sukses, do t'krenosha edhe pse jam në opozit, edhe do t'a përmendësha kudo që mu ipte rasti. Po beso për këto muaj të tonë, nuk i kemi asë një rezultat pozitiv që mundim me u krenu me këtë qeveri. E kundërta, definitivisht unë besoj që është qeveria më e dështuar prej mas luftës. Pavarësisht që zoti Mustafa në krye të qeverisë, por dihet se me kënd është në koalicion. A qeveria më e dështuar nga pas luftës zonja Gaxherri? Kjo është konkludimi opozitës, cila opozit kur s'ka thonë ndryshi. Jo po mendoj veç kjo, po gjitha opozita në çdo shtet demokratik, sidomos të Ballkanit, e kanë kështu këtë mendim dhe këtë shprehje, por nuk prish punë se mendojnë kështu. Unë them ndryshe. Unë nuk mendoj se ka qeveri perfekte në asë një vend botës. Aq ma pak në rajonin tonë, edhe në Kosovë me specifika çfarë i kemi ne. Ka hapësirë dhe mundësi për të qenë shumë ma mirë. Por, me sinqerisht, në Kosovë na duhet një bashkëpunim krejt ndryshe se sa i shteteve që i kemi në rajon, në region, edhe një punë shumë ma korrekte, ma seriozë se sa e bojmë ne gjitha partitë politike në Kosovë. Edhe këta nuk mundet as opozita, sidomos me vitin e që lam pas, edhe deri tash me këte vit, sjelljet e opozitës e kanë marë për çudi, e kanë marë për gjështin, për çfarë do lloj dështimi në Kosovë, e ka marë për gjështin edhe opozita. Sepse është e vërtet, ne jemi dëshmitar që prej fillimit, prej ditës parë kësaj qeverie deri sot, ka pas probleme, pengesa drejt atij lloji të papranueshme, pra me mjete jo demokratike, dhe kjo është e papranueshme. Duhet ta di gjithkush, çdo opozit, nesër, sot, dje, e tutje se në një shtet demokratik nuk mund të rrezohet qeveria me mjetet dhunës, nuk mund të rrezohet qeveria me protestat dhunshme. Kjo nuk tas duhet as të diskutohet. Pse po insistoni se kjo opozitë në fakt protestat e nesërme? Jo, unë paragjykoj. Përkundrazi kom dëgju, i kanë ftu kësaj radhe qytetarët për protestat qeta. Ose nuk do ndalen deri në rrëzim? Edhe mos të ndalen, nuk është problem. Me rëndësi është protestat me qenë qeta demokratike. Ajo është obligim i opozitës, edhe opozita është mirë të reflektoj që institucionet duhet vazhdojnë punën dhe të punojnë, sepse çdo ditë e humbur është ditë e humbur për qytetarët e këtij vendi. Nuk ka problemi për individ edhe për ne si deputet dhe për ministrat e kësaj qeverie. Problemi çdo ditë e humbur është për qytetarët e Republikës Kosovës, që na vërtet jemi në proceset prapë të rëndësishme, kemi
duhet punojmë bashkë. Duhet punojmë bashkë sepse i vetmi shtet është Kosova që është i mbyllur në mënyrë hermetike dhe shtetëror tek këtij vendi, edhe ju mungon zhvillimi ekonomik, edhe ju mungon lëvizja e lirë. Prandaj ne kemi obligim të lojmë egot tona personale, qoftë pozitë, qoftë opozitë, të bashkëpunojmë që qytetarëve të hapim dyert e zhvillimit dhe dyert e lëvizjes lirë për liberalizim. Kjo i kemi obligime. Edhe një herë po ju them zonja Valdete, të mos manipulojmë. Gjykata kushtetuese nuk ka pas çfarë me marrë vendim. Dokumenti i fundit janë parimet i cili parim nuk prodhon efekte juridike. Këto ta ka qytetarët parasysh. Mos manipuloni, dokumenti nuk ka prodhu efekte juridike. Nga ai dokument do të hartohet statuti, të cilin ju ftojmë të hartojmë bashkë. Edhe të hartojmë në bazë kushtetutës edhe të ligjeve. Edhe jam shumë e sigurt që mund të rëshqasim edhe na me dije, po pa vetë dije. Por prap do tjetë arbitri jonë gjykata kushtetuese, e cila do të na jap mendimin e saj që ky dokument është në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në Kosovë dhe ne pastaj do të vazhdojmë bashkë me implementu. Kjo është rruga, kjo është zgjidhja. Po eftoni opozitën në të kthehet institucionet, të kthehemi punës, sepse nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka, edhe veç ta them edhe këtë. Është e vërtetë që ndoshta këta kanë bëu plane, planifikojnë, s'është kurrë që më na çudit, por unë po ju them shumë sinqerisht. Këtë mazhorancë mund të dëmtojnë vetëm në qoftë se vërtet ju hymë problemeve çdo ditë bashkë, i shohim me argumente, i ofrojmë, edhe në momente caktume shohim që vërtet ka ndodhur farshkelje në dikaster caktuar. Për të kundërtën, për këto kauza që ju i keni bo në thojza jo në kauza, i keni bo kauza, nuk ka absolutisht mundësi murxukje qeveri. Dhe prandaj për ju lusë, mos me humbë ko, punojmë bashkë. Zëja Gaxherri shumë mirë pëtëncoj që statusi ka pas të shkoj në gjykatën kushtetuese, jo parimet. Po mos tishin... Statuti, po. Po mos tishte opozita dhe reagimet e opozitës, pikat do të shkonin. Dhe më thonë, parimet do të kalonin pa u vrejt fare. Qëfesh pak Zëja Gaxherri nëse keni mundësi mësë... Se e përsëritëm 2 herë. Po u këthyt edhe jo dhe po du prapë më këthy. Statuti hartohet mbi parimet. Por mos tishte opozita ti kundërshton të marrëveshjet parimet do të kaleshin me këto 35... Jo, s'ka pasku me kalu parimet, se ato s'janë dokument që du të me kalu kërkon. Po kishin kalu, se ato jenë mbo marrëveshja është bombi bazën e parimeve. Këto parime do të kalonin pa u vrejt fare edhe do të hartoheshin ashtu si që kemi debatuar që ky asociacion ka me bë shkelje të kushtetutës. E përmendet që nuk kemi lanë na asnjë punë me u zhvillu dhe pengesë dhe dështim për bën edhe opozita. Unë nuk e besoj. Kur po është puna me bë çështje në dëm të vendit, 83 numra ose sa i kanë, po janë të gatshëm t'i bëjnë. Ju e dini edhe gjykatën speciale e krijuat dhe tash edhe marrëveshjet. Po kur po është puna që nuk po munden me u thirë në suksese, fajet pika opozita. Besoj që 30 numra, 31 numra nuk kanë qenë pengesë e punës qeverisë. Po s'ke mujt, po qysh po mundet me marrë marrëveshjet ose vendimet në ndëm të vendit aty për aty. Më thonën kjo është paradoksale. Zëna Gaxherri po i referohet gazit lotësjellës edhe pengesës në kuvendin e Kosovës për një periudhë 3 ose 4 mujore kur nuk ka pasur mundësi të zhvillohet. Po ju e keni atë rastin të cilin e kemi paraqitur edhe ne si opozitë kur një qytetar i një nacionalitet tjetër në një ambient të mbyllur e hedh një gaz lotësjellës ku ka pasur edhe groshta zona plaka dhe gjykatësi e merr vendim që e dënon me gjobë dhe nuk e parasheh si armë. Do thonë për çfarë gjykate ose për çfarë drejtësi jemi duke folur ne. Ju i keni po edhe deputetë opozitës, njëri dënohet ashtu, tjetri ashtu, kur ndoshta të gjithë kanë bërë njëjtën vepër. Këtu nuk kemi të bëjmë me drejtësi, këtu ka domosdoshmëri, mjetet e tilla për të parandaluar një proces të rëndësishëm kështu. Po mënyra tjera nuk e mujt me pas. Ju e dini ku forcin, unë posaçërisht prej nismës po më duket se ndoshta edhe unë mas shumë t'i kom folë në atë parlament duke kërku dialog për çështje nacionale. Prej tashë një vit. Sesioni pranveror i vitit kalum gjithmonë në foltore kam kërku që të ketë dialog pozit kur ka të bëj për çështje të rëndësishme të vendit. Jo çdo herë pozita dhe e dim. Si është përgjigjur qeveria ose pjesa e mazhorancës? Në asnjë moment kryeministri nuk ka reflektuar. Ka qenë po deputetët e shumicës? Me deputetët në përkomisionin e kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë në atë periudhë dhe nuk kemi pas ndoshta kundërshtime
tejmase. Mirë po, as deputet e pozitës nuk kanë mytë me pas shasje të kryeministri. Për çështjen e demarkacionit ju e deni shumë mirë kur profesori nderuar prej LDK-s ka shpreh fillimisht kërkesë të kryeministri dhe ai është akuzuar nga kryeministri që edhe ti je bosi ata dhe nuk du me u marrë me këtë çështje. Do të thonë, kauzat e opozitës janë shumë të qëndrueshme dhe besoj që do të vijë koha pas vendimit të gjykatës kushtetuese të reflektojnë ndoshta deputetët e pozitës, duke ditë që shefat e tyre janë bë, po them, ashtu kryeneq dhe nuk dojnë të ndigjojnë ndoshta as deputetët e Zonja vetë. Bajrami, çfarë pritet të ndodhë nesër në protestën e opozitës? Nesër, ashtu si që kemi paralajmëruar, ashtu si që kemi bë thirrje në për tubimet të cilat i kemi pas në për fshatra, në për qytetet, po dhe tubimet e mëdha që i kemi pas në për qendrat e Kosovës, protesta do të jetë paqësore dhe kërkesa jonë nuk do të jetë vetëm tërheqja në nënshkrimeve, po dorëheqja e qeverisë. Ju i keni deklaratat e dy udhëheqësve, po e them, të qeverisë, kur pikërisht njëri nga ta dhe në emisionet e juja ka deklaru që asnjë pikë, asnjë presje e asaj marrëveshje nuk do të jetë në kundërshtim me kushtetutën. Janë në plotshmëri, në përputhshmëri të plot me kushtetutën. Dhe nëse ka një shkelje, qoftë ma e vogla, qoftë një pikë ose presje, kështu bukvalisht e ka thënë zoti Thaqi, ne jemi të gatshëm të japim llogari. Më thonë, këta e kërkojmë, të japin llogari dhe të japin dorëheqje, pasi që pikërisht kam bërë shkeljen e kushtetutës të aktit më të lartë juridik. Opozita insiston në llogaridhënie, zonja Gaxherri, çfarë do të ndodhë në një situatë kur nuk të rriqen? I referon deklaratave të udhëheqësve të qeverisë. Kështu i quan udhëheqës për arsye se opozita pretendon se 2 njerëz e udhëheqin qeverinë. Zonja Gaxherri. Kem që ka me diskutu këto komentet e opozitës, sepse pse mos i diskutojmë këtu në po në debatin. qoftë se diskutojmë këtë koment, pastaj du të me i me njëherë pse ka ndodhë ky binomi që është në qeverisje, ku ka i dhamë opozitës, ku o problemi, dhe më thonë që neza e këtë një probleme nuk janë këtë të dy kauza, këtu o problemi, dhe po du me pas qartë qytetarë të këti vendi mësë mëra jo për mësë mi shku opozitës në protestat, gjithë le të shkojnë le të janë qetë, por mos t'ju dhamë shpirti, mos t'mashtrohen, mos i mashtroni se nuk ka e vërtet, që dojmë e bo, që është po thuni edhe një Bosnje, s'po di që është po shprej shpesh në Republikë Serbe aty, kështu që unë po ju garantoj qytetarëve edhe kur po debatojmë qështu, edhe pse kom thonë edhe njëherë edhe prapë, po thëmë Zonja Bajrami, kom shumë respekt, sepse deputet nga opozita ka mjaft, edhe nga opozita mjaft, që kanë pesh, kanë vlerë që ne mund diskutojmë edhe është shumë rregull, për fat keq, kemi edhe tjerë, cilët na kanë po qytetarët janë dëshpëru. Me prezencën tonë, me sjelljen tonë, se lere mo me punën tonë. Unë po du me thonë që, ka njëherë kur po debatojmë kështu, po del shpesh sikur na knej, ose tash momentalisht unë edhe tillë, pse mirë kuptohemi shumë, unë jam knej tratarja dhe ti je patriotja, nuk është ashtu, zonja Bajrami. Lutem, nuk është ashtu, nuk ka shans, kom thonë prej ditës parë. Kom thonë prej ditës parë, atë moment që ne kemi pa atë marrëveshje, e deri sot, pa marë parasysh, edhe pse ajo është dokument politik, edhe ne duhet merremi politik, ne kemi të bajmë me një shtet, që kemi shumë të lashe, që ky shtet ditë e natë punon me bo Kosovën jo funksionale. I lutem, dhe prandaj ajo marrëveshje është ma shumë për popullin serb, që ata t'jën qetë, dhe mu ka hek problemi apo friga në atë moment që unë atë marrëveshje, apo në atë dokumente kom pa që statuti, gjdo prodhim juridik, gjdo efekt juridik, për ati dokumenti do të shkon kushtetut. Dhe ju, zonja Bajrami, nuk e keni besu kushtetutën. Ju s'keni dasht me qunë kushtetut. Nuk është e vërtet që për tuni mos ta kishim bona, nuk i shku. Kushtetut e kemi quna. A mund të ju lut, prit nëse po qojmë kushtetut para kohë. Okej, po presidente bashkë me kryeministrin. Kryeministri ka dasht me qu kryeministri ka dasht me qunë kushtetute, por për fat se ju ishi pozicionu në atë formë, tek fundi fundit presidentja ka rolin e vetë kushtetus, e ka lujt, edhe është krejt okej. Ju se keni besu as presidentes, zonja Bajrami. Jo, nuk e keni besu. As presidentes, as qeveris, as gjykat kushtetuse, as kërkujna. Dhe veç e ta përfundoj shtash kushtrim. Në bazë kësaj, kur ju nuk i keni besu as kujt, na keni dhonë me kuptu se ne s'po na intereson, as që ka thot gjykata, as që ka thot dokumenti, ne po na intereson qeveria me ra. Edhe sot,
pas gjykatës kushtetuese, kur ata shumë mire qartësojnë dhe na fuqizojnë neve të dy parve, ju prap thuni ka bo shkelje thuni, pa pas shkelje, sepse s'ka efekte juridike, sidomos juristat, nuk ka efekte juridike i dokument, ju lutem. Dokumenti cili ka me pas efekte juridike, hajde ta bojmë bashk. S'ka kërëses ma të fuqishme. Ka dalë në sipërfaqe një diskurs përjashtues, qoftë ndërmjet pozitës dhe opozitës. Por sipas zonës Gaxherri, kjo ka një zanafill me gjitha të tek subjekte politike opozitare ku nxirren si tradhtar. Tradhtar e patriot. Po, do dalë si është kjo? Po të lutem që ti përgjigjemi për arsye të mos ndalemi në... Duke u nisë nga kjo, se detyrimisht po ndërlidhet me marrëveshjen e 2013-s. Pse atëherë është dashur të negocion këto parime? Pse atëherë vendimi i gjykatës kushtetuese i referohet tash komplet marrëveshjes së 2013-s? Çka u dasht? Mas pari të harxhot ose shpenzot gjithë ajo kosto e delegacionit. Ato s'kanë me undaj, disa herë. Po prandaj pse thuni këto? Veç ta unë ta përfundoj. Për çfarë arsye është dasht të mirët zoti Mustafa me këtë punë, pasi që e ka kryer atëherë zoti Thaçi, pra në 2013. Për çfarë arsye është dasht? Po kjo është e kryme atëherë. Në rast se ne tash miremi me Dhe kjo e bën zoti Mustafa tradhtar? Nuk, në rase e konstatojmë edhe çështjen e demarkacionit dhe që del që është fal territor, atëherë kjo është tradhti. Ashtu e parashe edhe kushtetuta dhe nuk po thot Valdete Bajrami ose opozita, po thot kushtetuta dhe do të vërtetohet ashtu. Por është çështja tjetër. Nuk Mustafa në pyetje vetëm, ju lutem. Gjithë kabineti. Jo, as gjithë kabineti, është kuvendi. Për marrëveshjen e kufirit është kuvendi ai që vendos. Dhe në qoftë se ne qenë gjithë tradhtare, ju patriota, me dhe qëta pjo thëmë, ty përjashtu disa kolegë të mija ty shumë të respektum, po jo thëmë, dhimbja jemi me madhja është që kjo opozit nuk është alternative e këti vendi. Kjo problemi jem. Nuk është puna opozitës e Gaxherri, sepse jënë kërkesa... Sepse është alternativë. është alternativa ma e keqe e mundshme. Besoj që ma e keqe se kjo binom... Prej ditës parë, deri sot, jo, deri në ekstremin ku ka shku kjo opozit, unë po thëmë, sinqerisht, kom thonë, disa herë këto ditë po thëmë prapë, unë s'ko mujtë me imaginu që dikush i shkon dërmend me hudh, helme, në institucione ku ne kemi ndërtu me shumë. Dikush me hudh helme, dikush me marrë shishet e alkoholit, edhe musil bashkë para krejt bote, bashkë para krejt bote, edhe, jo, të lutem, ajo ka qenë një imazh shumë i damshëm për vendin tonë. Jo, Zëne Bajrami për ju, fjala? Është me rëndësi ta potencojmë edhe për qytetarin atë që tha më herët, ne nuk jemi duke manipuluar. Jemi të qartë. Për çfarë është dashur, po them edhe një herë, të negociohet kur është kryer. Është të dëshpëruar me atë se s'keni paraqitur alternativa asnjëherë. Alternativat kanë qenë dukshme dhe janë të dukshme. Nuk do të basohet në këtë pikpamje. Besoj që alternativa më e dëmshme dhe më e keqe dhe më dëshpërusja për qytetarët ka qenë pikërisht koalicioni PDK-LDK, të cilin edhe zoja Gaxherri nuk e ka përkrahur dhe shumica e deputetëve të LDK-s edhe sot janë kundër këtij koalicioni. Dhe sinqerisht me i pa deklaratat, qoftë në fushat, qoftë më herët, është të merë. Për shembull, qoftë edhe kolegun tim, zotin Beqiri, që asnjëherë nuk na ka ra mundësia me u ballafaqu kështu, ku ai akuzon dhe thot që asnjë ndryshim nuk do të jetë. Është rezervuar sfundmi zoti Beqiri në debat. Po shumica e krerëve të dy taboreve PDK-LDK nuk dalin në televizion. Ajo është fatkeqësia më e madhe. Jo, zoti Grapusi ka dalë, po zoti Beqiri është një dobësi e tyre që nuk dojnë të ballafaqohen duke ditë. Kjo po i bie që zoti Beqiri po friksohet të ballafaqohet me ju. Besoj që friksohet se zoja Gaxherri është shumë e guximshme, kështu që shpresoj që takohen edhe. Po i bie që zona pak më të guximshme në këtë rast. Po shiko, këtu nuk ka çështje guximin. Nëse ne nuk kemi argumente, kjo është atëherë një lojë me vetveten. Unë po them tash shumë respekt për ju, po them shumë sinqerisht. Unë kështu besoj. Dhe prandaj jam marrë këtu për me mbrojt këtë opcionin tim. Edhe po duam edhe një herë me theksu që qytetarët që cilët kanë me dalë nesër me ju dhe ata cilët nuk dalin. Le të flajnë qetë, sepse nuk janë as deputet e pozites, as të pozites ma patriot se njëri tjetri. Ne jemi të gjithë aty bashkë. Ne jemi aty të gjithë bashkë dhe kemi obligim kushtetues e ligjor, normal, edhe në temat nacionale, në ratë parë, në gjitha pika tjera e premtimit që i kemi dhonë, me ju ndajt kërshi dhe me i zbatu ato premtimit tona. Kjo po i bie që opozita s'është. Jo, nuk guxojmë me bo lojna, nuk guxojmë, edhe opozita gjithmonë bojnë lojna politike. Por, nuk guxojmë me bo lojna me ndjenjat shumë të thella, sepse edhe ne këtu kemi emocione kur preken temat nacionale. Andaj, me tema nacionale,
të cilat nuk është si që i prezentoni ju, nuk duhet, sepse jënë bumerang rrezik për të kthy bumerang këtij vendi dhe qytetarëve këtij vendi. Ta zëm që 2018 do të fitoni ju. Në qoftë se ne do të manipulojmë. Opozita po thotë zgjedhjet do jenë si vjet. Në qoftë se ne kushtimisht e gravojmë situatën që keni fillu, prishim marrëdhëniet me faktorin ndërkombëtar deri në fund keni shkuar. Ti prishim, ti dëmtojmë, jo, lutem. Ti prishim raportet, a ne veç ta përfundoj une. Manipulim të me opinionin. Unë s'pe thëmë këto, e ka thonë dikush tjetër. Që jemi në kontakt. Unë veç po ja u përkujtoj. Tjetër është ju si person, ju lutem. Tjetër është ju si person. E mos e ta... Raportet me faktor, jo, si subjekt politik, po ju thëmë si individ aty ka njerëz shumë të mirë, por si subjekte politike dhe ata që kanë marrë përgjegjësinë si lider, kanë shku deri në pikën 9-0 me marrëdhëniet ndërkombëtare, me acarim shumë të madh të marrëdhënieve ndëretnike, edhe këto janë çështje shumë të ndihshme që nuk guxojmë, jo pse na jemi ma patriotë se ju, po pse ne dëmtojmë procesin, shtetin dhe popullin. Zonja Bajrami, po fjalë. Edhe nëse vini ju nesër pas nesri, kushtimisht i fitoni zgjedhjet, që nuk do t'i fitoni, nëse i fitoni, ju do të keni shumë punë, apo është e pamundshme me i rehabilitu raportet që Zonja Bajrami, është problemi që kur ta hapim debatin, ju lutem, po ndërhyni. Që çdo herë mendojmë që dhe më thonë qëndrimi joni ose kauza jonë është me marrë pushtetin, gjë që është vërtetu që nuk e kemi ne. Jo, e kemi dëshmu që tërhiqni në nshkrimet vazhdoni zoja Gaxherri, e deni. Plus, tash nëse më lejan... Po, të pres, veç që tash më s'harroj. Edhe po du me undalë të puna e krimit të asociacionit. Ju e deni mirë që e kemi... Zonja Gaxherri tha me ndërkombëtarët po i prishni relatat. Mundet me folë ndoshta për subjektin me emër, kujt i referohet, po unë po flas për subjektin të cilit po si opozit, ne i kemi raportet e mira, ne kemi kontakt. Jo veç si individ, ju brenda keni raporte. Ju si subjekte politike mo jeni për opozit, mundet ndoshta dikush me aludu të lëvizjave të vendosje, në këtë rast ashtu po preferon, të nisma nuk e kemi atë pengesë. Edhe pse keni qenë shumë atë matën si nisëm, po, realisht. Nuk e kemi atë pengesën, po thëmë shumë e sigurtësh dhe kemi përkrajën e tyre në shumë aspekte. Por, po du me undalët edhe njëherë pratë që edhe jemi këto dhe qëllimi i protestës. Pse është dasht të kryot një asociacioni komunave sërbe? Kur e kemi asociacionin e komunave shqiptare. Edhe pikrisht marrëveshja 2013-ës i kthehet asaj. Unë vetëm këtë po du ta sqarojmë, pasi që po akuzohemi që nuk kemi kauza. Kauzat tona, unë po them prap, janë të qëndrueshme dhe pikrisht nëse më lejohet bëj ftesë gjithë qytetarëve, edhe votuesit e PDK-s dhe të LDK-s, të cilët nuk është protest e opozitës, është e mirë se ardhur zoja Gaxherri dhe gjithë deputetët të cilët janë të pakënaqur me këtë qeverisje. Po them se besoj që dorëheqja e kryeministit do të mjafton dhe ta kemi një aheng në fund ditës, kështu që do të ishte shumë një përmbyllje madhështore. Dorëheqja e kryeministit do të qëndrojë me një koncert. Jo, në 2018 besoj që do të shkojmë edhe një herë. Kjo pranverë veç do t'i çoj në shtëpi. Kjo pranverë do të thotë zgjedhje sipas juve, zonja Bajrami? Besoj shumë në atë pikë. Dhe zgjedhjet i fiton opozita e bashkuar? Nuk është me rëndësi kush i fiton, vetëm që të ketë një ndryshim, vetëm që të largohen shkelësit e kushtetutës. Të ketë të dhe probleme, kjo është me rëndësi po duhet për opozitin. Jo, nuk është ajo dhe sinqerisht po m'janë shumë keq që e kanë përhap këtë imazh. Ju e patë edhe reagimin e policisë që mu vjen mirë që policia thret qytetarët që të jenë të qetë, po besoj që edhe për policinë duhet të jetë një mesazh që mos të marrin direktiva politike dhe mos të provokojnë situatë. Është opozita e bashkuar në secilën pikë në këtë situatë? Në dy kërkesat tona. Është koalicioni parimor në fakt? Kauzat tona dhe pikat tona dhe qëndrimet tona janë të përbashkëta në këto dy, në çështjen e asociacionit dhe demarkacionit me malin e zi. Ne si parti dallojmë normal, mirë po ne jemi të bashkuara në këto dy kauza dhe derisa nuk ka reflektim të zotit Mustafa dhe zotit Thaçi çdo herë që është pas tij, ne do të vazhdojmë kështu të bashkuar. Si ju duket fillimisht koalicioni ndërmjet këtyre tre subjekte politike që janë tash në opozitë, zonja Gaxherri? Sinqerisht po ju them, këtu në Kosovë kurrë s'ka funksionu opozita. Sepse janë bërë qashtu lojna të ndryshme që opozita ka qenë gjithmonë ma përqame se sa pozita. Mu nuk hiç nuk prish punë, është shumë mirë që është kësaj radhe e bashkume, po të kishin funksionun këta që shduhet.
edhe po të kishin pas kërkesa të mira për qytetarët e këtij vendi, do isha shumë më e lumtur. Po mu nuk më prish pun, edhe pse edhe qysh janë, më prish pun kur përdoret dhuna, kur gjonat janë pa pranueshme, cilat i kanë bo, edhe i lus, mos me i bo në tardhmen. Për ndryshe... Dhe lutje është edhe për nesër? Po natyrisht, për nesër gjithsesi. Po besoj shumë që nesër nuk do të ketë dhunë, du me besu, edhe du me kërku për se cilët qytetarë që ta ketë parasysh këtë, në ratë parë për juve që keni marë përgjegjësinë me organizu. Por, mos të më shkon kjo pa ju këthy përgjigjen që keni thonë disa heret, i kemi thonë qeverisë të tërhiqet në nënshkrimit, edhe zonja Bajrami, kjo është një lojë shumë e oltë politike, shumë naive, jo të lutem një moment. Po qysh mundi me thonë, i kemi thonë na qeverisë, tërheqet në nënshkrimet, po, Mustafa, qeverisë, tërheqet në nënshkrimet se na atër vazhdojmë. Ju, de facto, keni thonë, jo që a do në më kaldu shka, ju këti de facto keni thonë, të regoni ju krejt qytetarëve të vendit, si këta që ka pëthojmë na, është e vërtet, dhe ju keni rajt, i keni bo krejt, e ju vazhdojnë dhe i të lojmë të një na. Edhe të pastaj ju keni pas, normal, mjaftushem, armë, për ta luftu, sepse të këtë tërjek. Besoj që delegacioni Kosovës do ta kishte një kauz shumë më të lehtë edhe në tavolinë. Ta përfundojone. Kjo është shumë e ulët politikisht me thonë, që na nuk duhet me thonë. Ju faktikisht duhet me thonë. E dyta, pse është dashur të themelohet asociacioni, këta edhe unë pajtohem. Nuk është dashur me pas asociacion veçantë për komunat me shumicë serbe dhe një të veçantë apo 2-3 që bohën nesër mas nesri për komunat me shumicë shqiptare. Këtu është deklaru publikisht edhe kryeministri, nuk ka qenë i kënaqur, nuk ka qenë i pajtimit, por gjeneza e këtij asociacioni është i kushzuar nga viti 2008, zonja Bajrami. Nuk mundemi me ik absolutisht. Tjetër është me të drejt, ju keni pas të drejt, ashtu sikur dhe ne deputet e mazhorancë, që jemi frigu dhe frigohemi çdo ditë që Serbia mundohet të katapultoj akte normative të ndryshme që ta dëmtoj Kosovën. Por ne kemi vend ku duhet me debatu, zonja Bajrami. Ku vend? Nuk nga dhatë le kryeministrit, le qeverisë, por ne deputetve asnjëherë s'na keni dhënë mundësi në 3 minutat e fundit të debatit, mesazhi për nesër për protestë. Mesazhi për nesër i lutem të gjithë qytetarëve në radhë parë opozitës, që vërtet të janë serioz. Ky shtet është i të gjithëve, askush nuk ka drejt me dëmtu, as institucionet, as pronën private. Protestat janë akt demokratik, nuk ka asnjë problem, por natyrisht të qeta edhe demokratike. Edhe përgjigje edhe mesazhi për nesër. Ato çka i tha zoja Gaxherri për asociacionin kemi bisedu dhe po them prap që vetë emërtimi e asociacionit ka përbërë shkeljet kushtetutës që e kemi diskutuar edhe më herët. Duke ditë që përbërë shkeljet kushtetutës dhe një ndër pikat është një ndër nenet të cilat i ka gjetë gjykata kushtetuese, antikushtetuese është edhe emërimi, që edhe nuk e parashe edhe plani atisarit e shumë tjera, që po del që këta kanë shkel kushtetutën, nuk e ka thënë Valdetja, nuk e ka thënë opozita, ka thënë gjykata kushtetuese. Më herët. Detyrimisht, për arsye se qëllimi i protestës së nesërme është pikërisht mos realizimi i këtyre marrëveshjeve dhe çfarë bën tyre qytetarëve për nesër? Shpe e këtyre qeveritarëve. Qytetarëve i bëj ftesë që të jenë nesër prezent në ora 2 në Prishtinë, po e them pa ngjyrime politike, pasi që nuk është kauzë e opozitës që të merr pushtetin ashtu siç u potencua këto, por është kauzë opozitës të del në mbrojtje të sovranitetit dhe mos faljen e tokave. Nikosisht i bëj ftesë edhe zotës Gaxherri që nesër të jetë prezente aty. Edhe unë ju bëj ftesë që të vish në vend, diskutojmë, debatojmë së bashku. Kjo ishte ftesa, unë do ju pyes, jemi në minutën e fundit, shkurtimisht diçka sidomos juve zonja Gaxherri, mandati i presidentës i ka ardhur fundi, koalicioni është ndërtuar mbi një dokument që parashes zotin Thaçi të bëhet president i Republikës. A do e votoni zotin Thaçi president, ose jo? S'kom mendu halo. Nuk keni mendu? As s'kom vendos për atë çështje halo. Ka mjaft kohë. Por marrëveshja e parashes që ai të bëhet. Po natyrisht marrëveshja e parashe, edhe zotin Thaçi, a do ta votojë unë as do ta votoj. Shumë e rëndësishme. Ai do të bëhet president nëse don PDK-ja, dhe nëse zotin Thaçi nuk don mu tërheq. Pra nëse do PDK-ja, zoti Thaçi domosdoshmërisht dhe zoti Thaçi nuk don mu tërheq prej marrëveshjes, cilën e ka bëu me LDK, është e vërtet, më pëlqej mua se më pëlqej, ajo është bëu marrëveshje.
këta mund të ndryshoj PDK dhe vetë zoti Thaçi, askush tjetër. Përgjigje interesante, po besoj që ju nuk do e pranoni zoti Thaçi president. Kjo nuk na përket neve, i përket Ju keni drejt vota. Jo, kjo është marrëveshje politike e tyre, kështu që. Ju keni drejt vota. Po ne nuk do t'jemi. Ju nuk do merrni pjesë. Dhe ju e konsideroni Thaçin të jetë president jo përfaqësues për gjithë. Po besoj deri tash Sadami ka sjell vendit edhe si në krye të shtetit nuk do t'i sillte të mira qytetarëve, andaj do të gjendet një person që nuk e fal territorin dhe nuk do ta sjell Serbinë brenda Kosovës, pasi që këta persona konsiderohen të tillë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e debatit. Do mbetemi të shohim nesër se çfarë do ndodh më 9 janar në protestën e opozitës. KlanKosova do jetë këtu për t'ju raportuar në kohë reale në secilin moment, pra gjatë ditës me një program special. Mirëmbëjtje që ju vazhdoni të qëndroni më tutje me programin tonë. S'po ku nervoz sot më përbora.